Lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti, pas takimit me presidentin Gjorgji Ivanothas është biseduar se si të arrit deri tek një shumicë parlamentare e shëndosh si dhe për situatën aktuale politike. Ahmeti tha nuk është çelësi si qeverisë dhe se të gjitha opsionet janë të hapura, sepse nuk kanë asnjë përfundim nga bisedimet brenda partiake. Ai paralajmëroi se nga nesër vazhdojnë bisedimet dhe konsultimet në Bashkimin Demokratik për Integrim. Unë nuk jam qelsi, isha qelsi e hudha qelsin tek presidentit. Tani presidenti ku do e qu e qelsi nuk e di. Por t'jem mënyrë pak ma simbolik, bomba ishte te unë, e hodha në presidencë, presidens ata shku e gjuan nuk e di. Bashkimi demokratik për integrim, ju e dini që ka diskutuar 4 ditë. Të gjitha opcionet i kemi vonë tavolinë të gjitha argumentet akoma nuk janë shteruar, nga nesër, apo ditët në vijim, vazhdojnë konsultat në bashkimin demokratik për integrim, vazhdojnë shqyrtimi, analizimi të gjitha opcionëvet. Por, një u abaj me dje juve dhe konfirmoj, për para jush që ne e, kemi volnet, të fort që të gjindet një zgjidhje për të futur gjërat në binar. Po ashtu në takim të presidenti i shtetit Gjorgji Ivanov kanë qenë edhe përfajtësues të koalicionit Rilindje me Bes, Levizje Besa dhe Rilindja Demokratike Komtare. Në dalje pas takimit, kryetarit të lërë për nuk dha as deklarat për mendjet. Në pyqin e gazetarve se qfar është biseduar në takim, se lë shkurt, nuk kam koment. Po ashtu në takim ka qenë edhe lideri lësë dëmës Zoran Saev.